Surpriza e mrekullueshme. Një mëngjes, Luka dhe Ana u zgjuan nga një zhurmë e lehtë në dhomën e tyre. Kur shikuan, pan prindrit e tyre që mbajnë një qen të vogël në krah. Ky është Roy, dhurata jon për ju. Ai është vetëm 2 muajsh dhe ju do ta doni shumë, Shtoi babai. Fëmijët të gëzuan pa mas dhe menjëherë filluan të luajnë me të voglin Roy. Ditët e lumtura. Ditët e ardhshme ishin plot me lojra dhe kënaqësi. Roy, eja këtu. Rriste Luka, ndërsa Roy vraponte drejtim me gëzim. Ana e merrte në prerë dhe përkëdelte me dashuri. Ai është kaq i ëmbël. Zhdukja e Royt. Për një mëngjes të dielës, Roy nuk ishte në vendin e tij. Roy! Thiri Ana, por pa përgjigje. Ndoshta dikush e ka marrë. Tha Luka i shqetësuar. Duhet ta gjejmë sa më shpejt. Kërkimi i vështirë. Ata shkuan në çdo cep të lagjes, duke pyetur fëmijët dhe duke kërkuar në përparqe. Duhet të jemi të fortë dhe të mos dorëzohemi. Roy ka nevojë për ne. Zbulimi i rastësishëm. Ndërsa po binte dielli, ata dëgjuan një lehje të hollë nga një kanal i thellë. Ana, dëgjoj, është Roy. Tha Luka. Ai është atje poshtë. Ana vrapoi drejt zërit dhe parojnë të bllokuar në një kanal. Shpëtimi i guximshëm. Unë do të zbres. Tha Luka me vendosmëri. Mba më fort litarin, Ana. Me kujdes, ai zbriti në kanal dhe e nxori Royn. Je në rregull, Roy? Pyeti Ana me lehtësim, ndërsa i afrohet për ta marrë në prehër. Kthimi i lumtur. Ata e çuan Roy në shtëpi, e lanë me kujdes dhe u ushqyen. Roy, i lodhur nga aventura, zuri gjumë në prehrin e Anës. Sot ishte një ditë e vështirë, por ne ja dolëm. Tha Luka me një buzëqeshje. Mësime të rëndësishme. Ndërsa shikonin Royn të flinte, Luka dhe Ana ndjen krenari. Ne e gjetëm atë me durim dhe guxim. Dhe tani ai është sërish me ne. Shtoi Luka. Kjo aventurë mësoi se me përkushtim dhe dashuri, asnjë sfidë nuk është e pamundur.